Jo, vetëm edhe përgjigjem se janë bojë 4 vite pa u shiftuar. Nuk është e kuptueshme, e logjikshme nuk falë kundërin vazhdimisht. Po ti s'po kërkoj falje. Çfarë? Dhe unë do ta bojkotoj. Faleminderit. Duhet mu diskutu, duhet mu folë, s'po s'mune me në gjyshto, e edhe unë në tërsi e mbështes propozimin e gjyshtarit bashkim në rasin konkret. Jo, vetëm edhe përgjigjem se janë bojë 4 vite pa u shiftuar. S'po kohë ndosht me hinë në ndite dhe më vendos për to. Në çfarë baze kushtituese ligjore janë bojë 4 vite. Kjo një që sikur kapiteni anijës të alëshon timonin për shkak të varve. Mund të shpytoj momentit, mirë po do të dëmtoj të nesëm. Dhe të ardhë. Çfarë është përgjigja jote? Në qenë se je kryesues ti këtë e din ose duhet ta dish. Për shkak të kontinuitetit institucional që kanë këto. Nuk mundesh me marrë përgjigje për këtë pikë e para, edhe unë, edhe ti. Përgjigjen për kërkoj, se jo përgjigj. Përgjigj dallon përgjigje. Je ka dhënë jashtë kontekst tjetër dhe më marr me mendje për këtë çështje. Muaj me të pyet, prej që e zgjedh antar i këshillit, cila ka qenë iniciativa dhe kërkesa propozimi juaj konkret. Jo, nuk po kesh përdorur, po je kryesues dhe do dhe dem ose do shmedit. Jam dhe të jem dhe mësojmë gjithë se do shmedit, absolut. Jam dhe do të jem deri në përfundim mandatit. Nëse drejtësia duhet të shërbejë vetëm drejtësisë, ashtu siç e thoshte filozofi Konti. Nëse i shërben qëllimeve të tjera, nuk mund të quhet drejtësi. Zotria edhe 4-5 muaj përfundon mandatin. Ky duhet ta di më së miri. Pse deri më tash nuk e ka ngrit këtë çështje ndonjëherë? Pse deri më tash nuk e ka ngrit këtë çështje, po sot do bëu problem nacional. Pse sot do bëu problem nacional e që edhe 4 muaj përfundon mandatin, asnjëherë nuk e ka ngrit zërin këtë çështje. Asnjëherë. Pse sot do bëu problem nacional? Pse po të kutet sot? Me na i spjegu neve, unë tash kom pyetje konkrete. Pse po të kutet ty sot? Nuk e toleroj askush me mu drejtu në çet tonë dhe çet mënyrë. Nuk e toleroj se jemi ato këshillet. Nëse ka dikush me folë drejtuat juve, unë e dëgjoj. Jo me mu drejtu personalisht. S'ka nevojë me mu toleru, se s'ka unë nuk i përgjigj as. Vërejtja. Atori i këshillit është ai, atori i këshillit jam unë. Absolutisht. Nëse ka na pyetje drejtuat se unë i përgjigj absolutisht. Jo drejt për në mënyrën më korrekte. E kjo le të jetë a guxohesh në diçka, nëse vazhdoni. Edhe e para unë pyetës se agravimi dhe ngritja e inflacionit ka vënë argumente më. Absolutisht. E dyta, ju kërkoj me mirësjellje, respekt ndaj të gjithëve dhe ndaj njëri tjetrit. Nëse vazhdoni debatin, unë do ta ndërprej. Absolutisht ju drejtona juve tani. Jo, se kjo vjen për të cilën. Sepse ne jemi të humbur kohën të diskutu për çështje që realisht nuk janë as tipike në Mësues. O tash apo vjen çuna tek. Jo, po mund të ka kërkuar. Nëse abuzat tash pozitën e kryesuesit. Po është një keq kuptim për gjyqtarët ata. Nuk është bojkotuar nga gjyqtari ata. Po është bojkotuar nga gjyqtari Arjeta dhe gjyqtari Fidan. Me gjithë respektin për ta. Ashtu e kam vlerësuar sepse kanë pritur anëtarët e ri të Këshillit Gjyqtar. Me qëllim që të jepet mundësia që të jenë pjesë e komisionit. Ashtu e kam vlerësuar respekt. Por tani kemi situatën e njëjtë, që duhet të pritet gjyqtarja Afrodita Bytyqi që të jetë edhe ajo në njërin prej komisioneve të përhershme të Këshillit Gjyqtar. Mandati i gjyqtarit propozon me drejtë. Nuk e di këtu gjyqtarët. Fal. Kërkoj falje. E di që nuk është e kuptueshme, e logjikshme nuk falë kundërin vazhdimisht. Po ti s'po kërkoj falje. Çfarë? Ata ndre. Ata shka. Nëse do falë. Me të kërku jo, mos Gjyqtari ata. Është ligë për konsiderim tani. Po shi. Propozoj në hektare në ditës. Pika për zgjedhjen e kryetarit të komisionit, edhe me qenë të përkryne në gjuhën shqipe këta dokumentacion. Në fakt nuk e kam përcjell në folje ata që kanë diskutuar në një takime formale, po kjo është një sidomos që diskutuar. E para, për shkak se ka dërzuar për shkak të një emailave, e dini që për një kohë 3-4 anëtarë shor, dhe në thonë që mjafton njoftimi, ose sigurisht jamar, po që është nevojë për vend. Edhe mjafton me na dërzuar emailin, e dyta është dështuar shkërkesa, këto janë veç sa për të parë. Si numër, por nuk janë edhe për shkak të tyre, por veç me formë numri e njoftimeve. Dhe
vetëm në gjitha dokumentet janë në rregull, por sigurisht që është e drejti juja me gjumën. Se ka dakordem, kështu, dakordem gentlemanise, këto pikat nuk janë pegjes, vazhdojmë tutje, krymë punën. Apo dakordem në parën për modifikat nuk ka. Shkojmë votim. Me qenë se nuk ka dakordim, dhe është kriju një praktik që duhet t'i presim gjithë anëtarët e Këshillit. Edhe unë i mbështes veprimet e kolegës Arjeta dhe kolegut Fidan, dhe unë do t'a bojkotoj këtë. Faleminderit. Nuk për dikon po, për dikon jo. Në problem nacional, s'ko ka që e pika. S'ko ka në problem nacional. A do të qëndroni tjerë nëso? Dhe dhe kushije që s'ko ka. Gjyhtari Artan Triu, të mas një fjallë. Ki drejtë. A jenë tjerë të pranishëm, se kemë kërë? Jo, shumë. Okej, unë e këtë punë.